kundështit e klientit. Çfarë janë kundështit e klientit? Shumica kur i pyet çfarë janë kundështit e klientit, më thon kur klienti thot jo. Kur klienti thot jo, nuk e dua shërbimin tënd. Kur klienti kjo është një përkufizim i gabuar. Çfarë do thot kundështi klienti? Përkufizimi i sakt se çfarë do thot kundështi klienti është çdo gjë që klienti thot, përveç dua ta blej produktin tënd, quhet kundështi klienti. Çfarë thjesht? Nuk ka nevojë shumë për llafe, shumë për kufizime, shumë strategji, akademi, no. Nëse klienti thot, nëse klienti thot çdo gjë tjetër përveç se dua të blej produktin, do të thotë që ai po të kundështon. Po jo, nuk po kundështon, se ai po thot shumë shtrenjtë çmimi. A është kjo kundështi? Po. Shikoj se unë do mendohem, do flasë qik më vonë, do të them qik më vonë. A është kjo një kundështi? Po. Këtu madje jam tmerruar, sepse unë nuk e dije që kjo ishte kundështi. Do flasë me nusën, do flasë me burrin, do flasë me vjerrin, do flasë me kujt dëgjon, është kundështi klienti. Kjo është kundështi klienti. Edhe kur bëra programin The Closer, atëherë kuptova që kjo është vërtet kundështi klienti, por çdo gjë që klienti thot, përveç se dua të do blej produktin tënd, kjo është kundështi. Atëherë, e kuptuam çfarë është kundështia? Okej. Po nga se krijohet? Klientët janë këshin, klientët janë këshin, klientët nuk thonë vërtetën, klientët gënjenish. No, kundështit i krijojmë vetë. Kundështit i krijojmë vetë. Kundështit e klientit neve, si closer apo si shitës, i japim atij shkak që ai të kundështojë. Pse? Sepse mënyra se si ne komunikojmë, mënyra se si ne pyesim, mënyra se si ne sillemi, si jemi të rezultat, neve japim sinjale atij dhe i themi klientit të lutem mos e bli produktin se unë nuk jam gati. Dua që të kemi një gjë parasysh në mendje, edhe dua që nëse ke mundësi mbajësh ndim, jepi pauzë, shkruaje edhe pastaj vazhdo. Çfarë do të thot fitore apo çfarë do të thot shitje? Sipas Einsteinit, sipas Rooseveltit, nono. Shumë thjesht. Fitore barazi me përgatitje të duhur. Nëse ti ke përgatitjen e duhur, ke fitore. Kjo përdoret në çdo lloj sfere të jetës, në çfarë do lloj gjëje të fundit. Do të rritesh në detyrë, do të marrësh fitimin e duhur, do të fitosh klientin, do të qetësohesh më shumë, do të fitosh çdo gjë është përgatitje e duhur dhe çdo gjë është tek ty, jo tek tjetri. Gjithmonë ankohen shitësat edhe thonë, apo njerëzit përgjithsisht ankohen edhe thonë ai tjetri ka fajin, jo po kështu, jo po ani, jo po këtë. No, është tek ty. A do të dish pse neve i krijojmë kundërshti klientit? Po. Qoftë se neve nuk përdorim tonin e duhur, zërit. A është kjo një mundësi që të krijosh kundështitë e klientit? Po. Pse? Sepse toni i zërit ty të transmeton, ti imponon respekt, ti imponon profesionalizëm. Kur ti ke një ton zëri që të dridhet ose kur me zhiflet fjalët të thësh, çfarë mendon ti që ai klienti që ti ke përballë nuk të skanon ty? Ne dim që aftësia më e mirë që biznesmenët kanë është që dinë skanojnë njerëzit, edhe janë mjeshtra për këtë gjë. Klientët janë skanuesit më të mirë që na bëjnë neve në 10 sekonda. Po. Si është vesh, si cilët, si komporton, si rri, qëndrimi, si komunikon, qa fjallë është fletë, që dojë gjë. Atëhere, qoftë se neve nuk dim të silemi mirë, shitja është power, është fuqi, që se neve nuk dim të silemi në të njëjtin nivel me klientin, pra as më lartë, se ngjajmë arrogant, as më poshtë, sepse ngjajmë inferior. Klienti high ticket, që është klienti i klient, ai do të blej nga njerëz që janë si vetja vet, jo që janë më poshtë. Pse? Sepse në qoftë se je më poshtë, ai ose do të të nënvlerësoj, ose e shmimi të duket shumë i shtrenjt, ose, kjo është qip, kjo është kap. Klientët gjithmonë neve nisemi nga vetja jonë. Neve dëmtrim me njerëz si vetja jonë. Pse strim do të ne me gjithë botën?
Po strim do të me gjithë botë, nëse nuk na përshtatet do të gjithë bota. Ne verim me ata njerëz që na pëlqendrin. Po pse të pëlqendrin? Po ku jemi se të pëlqendrin? Ti më pëlqen, pëlqen muhabeti që bën, pëlqen shakaja, pëlqen humori, pëlqen veshja, pëlqen për shembull futbollit, skuadra futbollit, pëlqen lloj-lloj gjërash, 1570 arsye pse të pëlqen. Shumica janë të pakuptueshme, janë subkonsciente, nuk e merr vesh. Atëherë, ty të pëlqen kjo gjë dhe rri me këtë. Në që se ti rri me këta, knaqesh edhe si tu është je selektiv. Edhe su shiko, më pëlqen të rri me këtë, se më knaqen, edhe më bëndje mirë dhe kalli kohë të bugur, kurse me këtë nuk më pëlqen të rri, se vetëm anë kohë, vetëm hale ka, etjere, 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 edhe nuk më pëlqen, nuk më gjitë mua beti, nuk krijon kimi, e ke përsysh nuk krijon kimi. Një taj që ndodhe dhe me klientin, në qoftë se ti tregon nota mosbesimi, tregon nota që shikoj, nuk kam besim te ky produkti jot, nuk ke konfidencën e durr, nuk ke tonin e durr, nuk ke sjelljen e durr, nuk ke shpatullat, nuk ke shumë gjëra që neve trajtojmë te closer, atëherë ti krijon kundërshtit te klienti dhe klienti reagon. Në qoftë se klienti të thot një gjë, ti thu, si më ndodhi mu kjo? Ma tha dhe këta. Shikoj se edhe fillon të acarohesh, edhe mërzitesh, edhe bësh, edhe ka personale. It's just a business. Që se a i dhëtë, e i shumë shtrejnë, pa normal, pa pun të ka, a i ka të nëndës të ta ulli, ti ke të nëndës të arisës. Shumë e thjeshtë. Në që se ti nuk po performon mirë, do të thotë që nuk je i përgatitur mjaftushëm, jo se është klienti i keq, klienti është shumë mirë, shumë si që është në regull. Edhe një ndër gjërat dhe shofim edhe tek më thellë, tek programi Closer, është që një ndër gjërat më të thelbësore që neve mësojmë në shitje, si Closer, është not attached, nuk dhe t'jesh i lidhur, sepse klienti e kupton shumë mirë atë, të skanon shumë mirë. Një biznesmen që ka qarkullon mbi 1 milion euro, mbi 10 milion euro në vit, mbi 100.000 euro në vit, është di shumë mirë të skanoj njerëzit, është mjeshtër. A i mund mos të di shumë gjera, mund mos të di pa fund gjera, ama një gjë e di shumë mirë, di të skanoj. Di të skanoj edhe di kur të di ta kuptoj që ti je shumë i lidhur ngushtësisht me bonusin që do marrësh nga shitja, apo kur ti do vërtet ta ndihmosh. Apo kur je vërtet i prirur drejt asaj të ndihmesës. Në qoftë se ti je një person i dobët, je një person që ke frikë nga klienti sepse të duket klienti që është shumë i fuqishëm. Ka shumë lekë, ky është pasur, ky kostumi i këtij bën 2000 euro edhe atëherë këtu po krijon një që neve un kam një program specifik për këtë që është Unlock Your Confidence, që është zbulosh të shpërthesh atë konfidencën tënde, të zgjidhësh, është që nuk e i qartë për pozicion e punës, sepse në qëse ti ndihesh inferior për këtë gjë, më mirë mos ikë, mos të atakosh, mos të atako fare se këtë hume, pse, sepse që në fillim pozicionimi, e ke gabim, je këtu. Pozicionimi është gabim, është këtu. No, ti nuk dhe t'jesh këtu. Ku dhe t'jesh? Dhe t'jesh këtu? No, nuk dhe t'jesh këtu, je arrogant. Këtu, barët. Mba mënd që njerëzit pëlqejnë, njerëz si vetja vetë. Ama në qëse ti ndihesh inferior, për pozicionimin tënd, për kostumin, apo për shumë gjëra tjera, për pasurin, a i është 10 milion euro, unë, sa marën mujë, 12.000 euro në vitë marën, që 15.000 euro, 20.000 euro në vitë, a i mërë, e kujdes, tu është gabim, edhe neve mund do punojmë për këtë se shpjesë e programit, lozër, nuk duat që ty lasë shumë, por një çështja është që neve gabimet i bëjmë vetë, edhe më sakt, neve e joshim klientin që të në thotë jo. Atëhere, unë këtu kam 21 strategji, të shkruar a këtu, 21 strategji, se si neve mund të punojmë bashkë, vetëm që te klientit mos ta bëjmë që të na thotë jo. Ja, 21 sinjale, 21 udhëzime, këshilla, manual, rregulla, ne i themi creed ose principe, parime, 21 parime që neve i kemi këtu. Mund të japë të shofësh, nge. Edhe, po i futemi thell, 21, dhe ti mos të kryosh kundërshti vetë nga klienti. Mos të kryosh
mundësi që klienti të të thotë ty çfarë do lloj gjeje përveç se dua produktin tënd. A do ta dish ti këtë? Okej, qëse po, neve si closer nuk themi, o, sa mirë, o, shqyrë, e ble, e shita një produkt. No, neve themi këtë gjë. Pse? Pse do ta dish? Si do ndikoj kjo te karriera jote? Sa lek po humb ti tani vetëm nga kundërshtit që merr klienti? Sa lek po humb? Sa lek, sa telefonata ti po bën, edhe po i krijon atij klientit që thotë jo. Edhe ti vritesh e vritesh e vritesh, energjia, energjia. Sa trajnime po hedh në plera kot, sa gjëra të bukura ti di për klientin, edhe po i hedh në plera vetëm nga 21 gjërat që ti duhet praktikosh për të mos për të klienti atë kundërshtin e ti të radhës. Sa gjëra ti duhet të bësh, janë vetëm 21, shumë pak. Është diku të 4 orë, 5 orë program, shumë pak. Gjëra që ti mund t'i bësh, edhe ti po i humb ato, sepse nuk po e merr seriozisht kundërshtin e klientit. Ti nuk po e merr seriozisht këtë mesazh që un po t'jap që fajn që ti po kundërshton, që ti po ke kaq shumë pak shitje, apo ka shumë shitje, po ke një raport shumë të madh, pra ke një konvertim shumë të ulët, është pikërisht e këtyre 21 rregullave që ti duhet bësh gjatë një shitje. Atëherë, a ja vlen kjo? A ja vlen që të rish të lodhesh akoma më tepër? A ja vlen që të mos ti shërbesh më klientit? Jo, nuk ja vlen. Atëherë, çfarë do të bësh? Je interesuar? Mirë, do ishte ti kisha ti dije, apo je i angazhuar që i shikon, dua këto, edhe dua që ti marr, edhe dua ti zbatoj në vëmendjen, në praktikën time. Çfarë janë këto? Janë 21 rregulla sjellje. Pse duhet ti marrësh ti këto? Është që ti të mos të krijosh kundërshtin ndaj klientit, që ti mos të mendosh për klientin keq, që ti mos të krijosh për klientin një lloj mundësie që edhe atij ti humbësh kohën, edhe të ndës ti unë bëshkon, edhe kompanisë ti unë bëshkon. Pse duhet t'im thosh ti këto? Duhet t'im thosh sepse konvertimi jot nga prospekt në klient do të rritet. Po, pse duhet t'a bësh tjetër? Duhet t'a bësh tjetër që të ullësh kostot e kompanisë, sepse kompanija që po të mbanë ty në punë, ka shumë kosto fikse që po i përbalon me ty. Atëherë, në që se t'im thosh këto 21 regullat, ti ul kostot e kompanisë. Do thosh ti çpun kam kompani. Do rrisësh fitimin tënd, do rrisësh energjinë tënde, do kesh më pak njerëz që do të thonë jo. Kush e përdor këtë? Pikë së pari këtë, 21 rregulla të përdor pronari. Duhet të di pronari, përmendesh. Duhet të praktikoj pronari apo drejtuesi i biznesit. Pse? Sepse që nga aty fillon gjeneza, që nga aty. Unë mund të trajnoj patjetër stafin, mund ta trajnoj shumë mirë stafin, shumë mirë. Por në qëse pronari apo kultura e punës ta imponon ndryshe, det. Kusht tjetër mund të apërdoj këtë? Pa tjetër, drejtëseo, menageri, drejtusi, biznesit, drejtusi departamentit, pa tjetër, closeri. Pse në të apërdorim? Për një të atërsyre që folëm. Po si mund të apërdorim? Fare thjeshtë. Neve do, është një program i specifikuar vetëm për këto 21 mënyrët, edhe mund të ulemi bashkë, edhe mund të personalizojmë këto 21 në biznesin tënë. Gjithmonë mbamë në diçka që programi im nuk është program për gjithë botën. Unë merem me specializim, me porosi, pra vetëm për biznesin tënë, ulem dhe i sqaroj gjërat në detaje. Nuk mund të jem dot i kuptueshëm për gjithë botën. Nuk mund të jem dot madje në gjitha këto trajnimet e programit tim, gjëja parë që neve bëjmë është që trajnohemi neve vetë, trajnohemi, nga unë për shkak kam një coach timi, se çdo coach ka nga i coach, është që hey, diskualifikohen fillim. Thuaj për kë nuk është ky program. Edhe nëse ti thon për kë nuk është ky program, që në fillim i kursejmë kohën atyre, që mos vazhdojmë të një gjën më, edhe vetes sepse kupton vërtet kush është audienca jote. Okej? Edhe si mund ta bëjmë ne këtë? Ne mund të ulemi biznesin tënd, do t'i analizojmë të 21-at edhe si mund t'i përdorim këto
Ti ndryshojmë emrat, termat, gjërat në mënyrë që të jetë më e kuptueshme për stafin tënd dhe e aplikueshme, se nuk është qëllimi vetëm ti dish si njohuri, po si ti aplikosh, edhe si ta kuptosh që kjo që po aplikon po të jep rezultat. Nuk është çështja më e aplikuar edhe kur i gjonësh se dish si funksionon se neve bon këto edhe i praktikum, po nuk e rritesh se rezultati tash. Okej. Okay? Kjo është gabim, edhe është humbje kohë. Atëherë neve bashkë do të analizojmë shumë mirë. Këto, si ti bësh tek biznesi yt, dhe si të masësh performancën apo rezultatin e këtyre gjërave, rezultatin e këtij implementimi të ri apo i kësaj strategjie të re. Okej? Nëse je vërtet i interesuar, të pres të më shkruash, po kujdes, jo interesuar, po i angazhuar, se janë dy terma të gabuar. Të ndryshëm fare me njëri tjetrin. Nëse je interesuar, lëre, mos vazhdo. Nëse je i angazhuar, të mirë pres të më shkruash edhe bashkë mund fiksemi takime dhe flasim për këtë. Deri atëherë, të përshëndes.